Zoti Gjuzi, a është ky një lloj incidenti për shkak të qëndrimit tuaj për t'u afruar me koalicionin e Berishës? Unë mendoj se po, se Rama e di që ne në zgjedhjet e 2021 na janë dëmtuar rreth 71.500 vota. Ne kemi thënë dhe një emision tjetër së bashku. Rama e di logaritmin. Nëse Gjuzi shkon në një krah tjetër është një pjesë që nuk duhet të them shumë për krahas, po e gjithë nata e mbrëmshme ka qenë me telefonata nga gjithë bota. Një nip nga Suedia, tha i hyp avionit tani dhe vi nesër në Tiranë, thash po erdhi në Tiranë, nuk flas me gojë. Rri atje në familje me kujdes. Ne kemi prioritet familjen, nuk kemi prioritet drogën, nuk kemi prioritet dhunimin, nuk kemi prioritet gjakimin, se bollim gjakune na vra. Unë thash gjyqi im ka vra 3 në krahun tjetër, çfarë duhet të vritemi ne tash? Ne me zëre kemi shujt një sherp në gjak, nezimi tjetër ne tani. Kam qenë vetëm në presionet e gjakimit, i kam thënë shiko, unë jam djali i vajzës së madhe. Jerë maroni po medaljen që është gjallë, pastaj nëse ju e ndini medaljes tim, hajtë klasin bashkë, të shohim se kush është më i fortë. Po nuk duam ta çojmë këtu këtë punë. Prandaj po i thirrëm kryeministin, mos dërgoj emisar për të dëmtuar opozitën. Në këtë rast, jo mu, se kishin më mu, po ta them edhe një herë. Ato kishin të krijonin incident në Hotel Tirana. Nuk e krijon dot, se unë është manga incident. Është manga. Se nëse do kishte gjak aty pastaj goditje më the tash. Ne burra jemi.